Lufta e tretë botërore po afrohet akoma më shumë për shkak të çmendurisë së Perëndimit, paralajmëroi një nga aleatët kryesor të Vladimir Putinit. Ish presidenti rus Dmitri Medvedev pretendoi se bota po shkon drejt një konflikti të gjerë për shkak të mbështetjes së Ukrainës në samitin e NATO-s. Por Medvedev, që është zëvendës sekretari i Këshillit të Sigurimit të Rusisë, insistoi se ndihma e Perëndimit nuk do të ndaloj Rusinë të arrijë qëllimin e saj në vendin e përfshirë nga lufta. Duke folur në Telegram ndërkohë që liderët e NATO-s u mblodhën në Lituani, Medvedev bëri edhe kërcënimin e fundit për luftë, pas një serie të gjatë paralajmërimesh të ngjashme. Perëndimi i çmendur nuk mund të bëjë asgjë tjetër. Kjo është një rrugë pa krye. Lufta e tretë botërore po afrohet, tha ai. Medvedev në vazhdimsi ka kërcënuar me luftë botërore në mesin e tensioneve të shtuara mes Rusisë dhe Perëndimit për shkak të luftës në Ukrainë. Vetëm pak javë më parë ai paralajmëroi për rrezikun e një shfarosjeje bërthamore që po i afrohej Perëndimit. Dhe për të gjithë këtë, sipas Medvedev, fajin e ka Perëndimi.